Jena të folë për dy organizata fort prestigjioze, edhe ndërkombëtarisht prestigjioze. You got to the site. We tried to go. Did you do any investigation on this one? On John, no. No. I readily accept that this sentence should be written differently. Po e pranon që në raportin e tij, ku akuzon UÇK-n për vrasje, nuk janë përfill standardet në cilat ky është thirr. You didn't investigate it at all. That's correct. Well, no, that's not correct. So. Kushdo që jeni të kthyer çditar edhe që për një mend jeni të brengosur me fatin e UÇK-s, e bashkë me fatin e UÇK-s dhe me fatin e Kosovës, për cilin po vendoset në Hag, atëherë bëmani sherçet vetë. Ndoshta është më e rëndësishmja prej që kom fillu me bë këso emisionesh. Arrini deri në fund vetës, sepse edhe vetë keni më u çudit. Keni më u çudit edhe keni më u fascinu. Me u çudit qysh edhe organizatat prestigjioze si Human Rights Watch ja fusin kët, bëhen pjesë e propagandave të regjimeve kriminale siç ka qenë ai Miloševićit, duke shkruar raporte të falsifikume, që fatkeqësisht për shkak këtyre njerëzve të përfundojnë në burg, e keni më u fascinu me një njeri, me një avokat, çfarë është Ben Emerson. E di që keni lexuar dje shumë në internet për një fitore spektakolare të krerëve të UÇK-s, fal avokatit Emerson, ndaj aludimeve të pështira për krimet e kryera gjatë luftës, ama unë i kum nda pjesë më esenciale të disfatës publike, turpnimit publik para syve të botës, të autorit të raportit të Human Rights Watch, Fred Abrahams. Unë i kam një 20 e diçka vjet përvoj në jetën publike, po kur në jetën teme, nuk kum pa poshtrim ma me klasë, se ai që dje Emerson ja ka bë Abrahamsit. Kam dje veç neveri për Abrahamsin, kam dje veç admirim për Emersonin. Për ju që nuk e dini, Fred Abrahams e ka shkruar një raport për organizatën prestigjioze Human Rights Watch, ku flitet për krimet e kryera nga UÇK në disa vende në Kosovë si Glogjan e Kleçk. Abrahams për një kohë gjatë ka qenë njëri prej ndërkombëtarëve më të përgdhelur prej kësaj elitës vetëshpallën intelektuale kulturore të Prishtinës. Ka qenë një farë kanakari kësaj elite për dy arsye. E para sepse Abrahams ka punuar edhe kundër Slobodan Miloševićit, e dyta ka punuar shumë edhe kundër UÇK-s. Me një guri dy zëgj. Kërkush nuk ka mujt me ju thonë këtyne të Prishtinës pse po e ledhatoni këtë shkruesin e raporteve kundër UÇK-s, sepse me një herë kanë thonë po kjo është konë edhe kundër Miloševićit. Edhe po, sa herë që dikush ka provu me thonë që UÇK nuk ka kry krime në mënyrë të organizuar, ka kry në individ, nuk ka kry krime në mënyrë të strukturuar. Dikush për këtyne pjesëtarëve të kësaj elite ta ka përplas për hunve raportin e Fred Abrahamsit për krimet e kryera nga UÇK në Glogjan dhe Kleçk. Që rasti më ilustrativ? Në frontal, në atë kohë Shkelzengashi është konë këshilltar e kryeministrit Kurti, kur gazetari Arsim Lani përpiqet mja kontestu bindjet e tij që UÇK ka kryer krime dhe shumë mirë që po i dënojnë edhe po i çojnë ata atje. Që që thot Shkelzeni? Raportar organizatë ju qeveritar dëshmon që dikush ka kryer një krem? Dhe pak, jena të folë për dy organizata se i gazetar. Po, jena të folë për dy organizata fort prestigjioze. Pas pak keni me pa se sa prestigjioze është që ke organizata. Edhe ndërkombëtarisht prestigjioze. Nuk jena të folë për këmbët e një. Jo. Jena të folë për fondin, jena të folë për Human Rights Watch. Human Rights Watch. Jena të folë për Human Rights Watch. E tash, sigurisht që krejt java ke tërpnu se prokurin, se ke edhe ai mëzatit. Mirë, po nuk është njëjtë sikur me dëshmu një dëshmitar që ja kanë vjedh kau në luftë, qysh ka Gjykimi ka qaniku, sikur me dëshmu një dëshmitar sikur puna e Abrahamsit, që përveç që është konë kredibil në botë, është konë kredibil edhe në vendin tonë, në qarqe të caktume. Ati shkojmë disa pi pjesëve më mbreslense të ditës djeshme. Pra Abrahams, para si me fillu dëshmin e pat një farë polemike të madhe, patën prokurori, gjyqtari, avokati, Emerson dhe tjerët, se në çfarë cilësi është i dëshmu Abrahams. A është thjesht dhe vetëm analistin ngjarjeve, apo është aty si njëri që ka ekzaminu krime, ka marrë pjesë direkt në ekzaminimin e krimeve me fakte shkencore. E tash, është e vërtet, Emerson ke i pamshirshëm. Mujna me thonë që e perdhunoj moralisht edhe intelektualisht para botës. Nuk po thamune.
Po thot videoja. Ha shkojna me videon e parë. I didn't say it was inelegantly phrased. Well, you said it could have been better phrased. It's not about phraseology. Çdo është një moment ku këta po flasin për perifrazimin, për një frazë caktuar në raportin e Human Rights Watch për krimet e kryer në Glogjan, për cilët akuzohet Kadri Veseli si antar shtati i përgjithshëm, po edhe të tjerë. Tash ky po thot, çu e ke perifrazu atë fjali. Phraseology, it's about being factually completely wrong. Është komplet gabimisht, po thot. Faktualisht e ki gabimisht fjalin. Completely? Completely wrong. No, I would write this differently. Pra, që të është krejt esenca. Abrahams, për raportin e tij, ku akuzohet u që ke për kryerjen e vrasjeve atje në Glogjan, thot që tashte me pas mundësi e kisha shkru pak më ndryshe. Që tashte me pas mundësi. Në 2023, në raporti u shkru 1998 në 1999, njerëz janë burg që atje, jo veç për shkak të këtij raporti, por për shkak të shumë raporteve, e tash po thotë se dhe kisha shkruar më ndryshe. It is factually, as a statement of fact, completely wrong. And if you'd like to support any part of it, let's perhaps do. Pra, Emerson po I thotë, është komplet gabim fjalia. Nëse po don me mbështet në fjalë fjalisë, po thotë hajde hina me ren edhe e diskutojna. Well, the September 98 is not accurate. That is correct. It's not accurate, neither is the murder by KLA forces. I would say alleged murder, but maybe not of all. So that is also Exactly. could be phrased better. But that's to your Excuse me, point about. please slow down. I'm sorry. Excuse me. To your point about completely, we should break it down. Well, we'll come to the evidence of the murders, because we're looking at the moment about your process. This is not about the Glogjan case. It's about the difference between the sort of opinions that you feel free to express and come and testify about before a court of law. And as you've told us, the way you teach your students, you don't have to be rigorous like a court of law. You can... I'm sorry. I'm waiting for a question rather than I'm explaining. a long predicate. Well, it is a predicate, and it's a necessary predicate. What I'm trying to explore with you is how you go about making such findings and how that differs. As you've told us you teach your students, it differs from a proper forensic examination of the evidence. So, I mean, I'm going to put to you the only accurate part of that entire passage is that bodies were found near Glogjan in September 1998. And that's the only part you can legitimately defend, isn't it? I can definitely defend that. Those bodies were found. And Pra, po diskutojnë për disa trupa që janë gjetë afër Glogjanit. that there were allegations of KLA responsibility, but I readily accept that this sentence should be written differently. Thotë ish duhet me shkru ndryshe fjalin që këta njerëz janë vrapi UÇK-s, po thotë nashta u duhet me shkru allegedly, që do të thotë supozohet. Ndoshta janë vrapi UÇK-s. I take that into account. And the allegations were being made by the Serbs, correct? Pra, Abrahams tha që allegations që I ka vrau UÇK-ja, që allegations do të thotë, pra diçka në mes supozimeve edhe pohimeve që I ka vrau UÇK-ja. Emerson po I thotë, këto supozime, pohime që ti po thu që I ka vrau UÇK-ja, I ka bo Serbia, apo jo? These allegations were made by Serbian officials. Whom we now know. Këto supozime po pranën pohime që I ka vrau UÇK-ja janë bon nga Serbia. Këto nuk I ka shkruar në raport Abrahams. We now know planted some of the bodies in that vicinity. Ky po thot, Emerson, ne e dim po thot, që disa pi trupave që janë gjetë aty, janë planted, janë vendos prej Serbisë. Pra, kufomat që janë gjetë në pikën specifike për cilën këta po flasin, nuk janë sigur që janë konë që aty. Pra, Serbia ka manipulu me kufoma. I ka marrë një 10 që atje, I ka marrë një 15 që atje, e I ka tubu që atje, edhe ka thonë UÇK-ja ka bërë krejt që ta. Emerson po I thot, ka fakte, dihet, që Serbia ka bërë një gjatë tillë. Vazhdon trupnimi Abrahams edhe matutje. I'm not aware of that. Well, they did.
Nuk e di po thot çeta. Move bodies and plant bodies in different places, didn't they? You know that. Ama ti po thot e din që Serbia ka lëviz trupa, ka vendos trupa varësisht ku I ka konvenu Serbis, sa çatje. Well, what I can speak to is another example of a claim about alleged KLA crimes in the town or area of Klečka that we did investigate. Which I'm going to come to in a second. That's the kiln oven. That's correct. Yes. Which we did investigate with a little more, A little more? A little more. Tash Abrahams po don me dalë te rasti I Kleçkës. Edhe po thot rastin e Kleçkës e kena hetu me pak ma shumë precizitet. Emerson po thot me pak ma shumë rigor. Exactly. A little more rigor. Yes. Did you do any investigation on this one? On Glogjan, no. No. Në Glogjan s'kena bo hiç hetime, edhe pse në raport e kanë shkruar. I mean, the reason this is important is because you've told us in your witness statement all about how careful your methodology is before you express an opinion. You never use single sources, only multiple sources. You check the facts where possible. Emerson Pjari kujton tash këtij çka ka thonë ky para se më ardh këtu se dëshmitar, se me sa kujdes këta I hetojnë rastet. Me burime, me fakte, me vendin e ngjarjes gjitha këtu, edhe tash po e pranojnë që se kanë bërë asnjërin për këtyre seneve. You wholly failed to do any of those things in this instance, didn't you? You have identified a case here that was not done up to those standards. Yeah. You identified it as one of them. E ke identifiku, po I thot një rast për rastin e vet, që na nuk I kena përfil standardet tona. Pra, personi që bojnë bejnë, kryt ti, krejt Prishtina jo, disa elita, intelektuale, kulturore që e kanë një prirje anti-UÇK, po e pranon që në raportin e tij, ku e akuzon UÇK-n për vrasje, nuk janë përfil standardet në cilat ky është thirr. Identified it as one of the two most important atrocities. Sorry. Yes. Mr. Emerson, and I don't know if it's intentional or not, I'm not making an accusation, but is repeatedly stepping on the witness as he's trying to answer. Well, if I'm doing that, you are doing it, and I've reminded you 3 times already since we started. You're absolutely right, and sometimes it's definitely not intentional. I will leave a gap between Count the to two. 3. It's probably a good idea for more reasons than one. You didn't conduct any investigation in relation to the allegation that the Serb authorities put out, did you? Është fantastik, Emerson, dhe më thonë, nuk I shkapet. Tash është ky momenti po I thot, pra, nuk e ke bo asnjë hetim për supozimet, pohimet, allegations që UÇK ka kryer krimet. We did not conduct an in-depth investigation. Any investigation? And, may I continue my... and mentioned this, but did not feature it prominently. This is in a chapter about, well, I'm not sure if it's the chain of command chapter. I believe it is. Yeah. But it's different than presenting it, and we never did present Glojana or Lake Radonic as a case, or claimed that we had investigated it. No. First of all, let's just take it stages. You didn't investigate it at all. That's correct. Well, no, that's not correct. Sorry. We attempted. We attempted to visit the site. Yes. We attempted to visit. Tash, po thot kena provu me shku te vendi ku gjenden kufomat. You didn't succeed, and you conducted no investigation, and all of the things. We were prevented. We were blocked from access. Yes. You're talking over each other again. I think it's the other way around this time. But we must both make an effort, simply for the translators and the transcript as well as everything else. You, Human Rights Watch, did not conduct an investigation. You might have tried to, you might have wanted to, but you didn't. Pra, po I thot, ju, Human Rights Watch, nuk keni kry hulumtim, hetim. Ndoshta po thot keni provu, keni desht, po nuk keni kry hetim. Maybe we are parsing words here. Okay. Right. I think because one of us is definitely. We attempted. We went to the site. Na kena provu, po thot, kena shku në vend ngjarjes, ngotash. You got to the site. We tried to go to Lake Radonic. Kur ky po thot keni shku në vend ngjarjes, ky thot
kena provu me shku në vend ngjarjes. Pra, siç e dim gjithë, me shku me hulumtu diçka dhe me provu me shku me hulumtu diçka, janë dy epizoda krejt ndryshme. Unë mëj me shku në Tiranë, mëj me provu me shku në Tiranë, pra nuk kom shku, kur provoj, unë s'kom shku. Këta kanë provu me shku, me hulumtu krimin, që forcat serbe kanë thonë që i ka kryu që ka, nuk kanë shku, edhe i kanë marë supozimet, pohimet e forcave serbe, si të mirëqena, që u që ka kryu ato krim. Denied, no, excuse me, my recollection is at that point the bodies had already been removed and were being held, I believe, in a hotel as a makeshift morgue. Correct. We were denied access to the hotel. Mm-hmm. But you did go to Lake Radonich? And to the lake itself, I do not believe we went to the lake itself. To the area where the bodies had been recovered from? We went to this makeshift morgue. Right, but so you didn't look at the site of the recovery of the bodies. So... Pra është njëna për rasteve ma, se më thonë, nëse ka pas një kulminacion të zhvillimeve në tribunalin special, rreth gjykimit krerëve të UÇK-s, që kjo ke aja maja, ku një titan, për ju që nuk e dini, është një film fantastik për Ben Emersonin, Official Secrets thirët, që Ben Emerson është padyshim një për figurave, është titani i kësaj zeje, e përplas për dyshemedë, më thonë e then një dëshmitar kaq dëbesueshëm për masat, për institucionet, udhëhecin e Human Rights Watch, e nxen rën, ka dhe shumë pjesë tjera turpnuese për Abrahams. Thotë që po, më mujt e kisha shkruar ndryshe, gjithashtu thotë që tribunali special, disa pjesë nuk dohet mi marë parasysh të raportit ti, pra pas ati të kaçanikut me lup me ka, Abrahams nuk ishte as pak ma kredibil se saj, e kjo ndoshta është fillimi e një epoke të rej për tribunalin special, edhe për njerëz që gjenden atje, saktësisht edhe për shkak të këtyre raporteve.